Nën motën të rrisim dërgjësimin e grave, Macedonian American Alumni Association, në bashkëpunim me nxënësit e shkollës së mesme komunale Nikola Shten Tetov, të mbështetur edhe nga komuna e Tetovës, zhvilluan aktivitetin e përbashkët për ndërgjësimin e shoqërisë për rreziqet që vijnë nga sëmundjet kancerogjene dhe mundësitë për shërimin e tyre. I pranishëm në këtë ngjarje ishte edhe kryetari i komunës së Tetovës, Bilal Kasami, i cili theksoi se komuna e Tetovës vazhdon me përkrajet e nismave të këtilla që si synim primar kanë edhe shëndetin e qytetarëve. Ai gjithashtu apeloi tek të gjitha nënat, gratë dhe vajzat që të viziton tek mjekut të kryen kontrole, sepse shëndeti është mbi të gjitha. Përgëzoi organizatorët për këtë sensibilizim, sepse pjesa e parandalimit ka të bëjë me pjesën e njoftimit para prak të qytetarëve për mundësit e diagnostifikimit të hershëm dhe sigurisht mundësit që shërimit të jetë më i mirë, më në kohë edhe më i plotë. Prandaj, në këtë rast, ne si komun kemi marë pjesë, kjo është aktiviteti i dytë në këtë muaj, sa i përket sensibilizimit dhe masave cilat duhet të marim si shoqëri që fillimisht në kohë të diagnostifikohet dhe pastaj të merren masa për largimin e të gjitha, më thonë, pasojve të cilat mund të jenë si rezultati paraqitjes së kancerit veçanërisht me theks të veçantë kancerit në gjithë. Në bazë të statistikave zyrtare në Republikën e Maqedonisë, është një ndër smundjet që prinë, prandaj ftojmë të gjitha nënat, motrat, gratë e familjeve tona që të marrin guximin dhe të shkojnë në kohë të bëjnë kontrollet e tyre pavarësisht se a ndjejnë simptome apo jo, me vetëm qëllim që kjo mos jetë e vonuar, sepse kthim prapa nuk ka. Kur është në pyetje shëndetin, ne duhet bëjmë çdo gjë, dhe në këtë drejtim ne jemi këtu për të ngritur vetdijen, të sensibilizojmë dhe të alarmojmë në kohë me qëllim që të arrihen rezultatet e duhura. Ne që jemi edhe në muajin e tetorit, nuk që shpesh i thonë edhe muaj i rosë, dhe në këtë muaj tentojmë që në masë sa më të madhe të sensibilizojmë shoqërinë tonë, veçanërisht gjinin femërore, për një smundje e të cila është shkaktari numër një për sa i takon dekshmërisë nga smundjet kancerogjene në vendin tonë, dhe ne statistikat e vitit kaluar i pamë, do me thonë që numri vdekshmërive nga kanceri gjirit është në rritje nga viti në vit, dhe një nga elementet kryesorë është preventiva e hershme, gjithësisht kontrollet e rregullta që duhet të bëjmë. Ky aktivitet zhvillohet në kuadër të muajit tetor, apo ndryshe si muaji roz, muaji i ndërgjecimit kundër kancerit të gjirit.